Nga 200 të interesuar në panajirin e punës në qytetin e Korçës, 20% e tyre kanë arritur të lidhin kontrata me firma e bizneset të ndryshme. Numri më i madh i atyre që kërkuan punë janë të rinjtë apo diplomuar, si edhe studentë që kërkojnë një punë sezonale. Të rinjtë pranojnë të angazhohen edhe në profesione që janë jashtë profilit të diplomave të tyre, vetëm për të pasuruar CV-n apo për të qenë pjesë e tregut të punës. Kam aplikuar në disa nga bizneset e vendore në Hotel Regency për recepcioniste. Shpresoj që do të aftësoj më shumë dhe në të krijoj më shumë aftësi në komunikim me njerëzit. Duke qenë se s'kam bërë masterin akoma, shpresoj që të bëj thjesht një praktikë profesionale në ndonjë nga bankat e qytetit të Korçës. Në 6 edicionet e para të këtij panajiri ka patur një numër të madh kompanish ndërtimi, si të agropërpunuese, ndërsa në edicionin e si vjetëm, janë vetëm 20 kompani mes të cilave ka edhe fondacione që kërkojnë vullnetar. Ta institucione ka qenë të interesuar si punë kërkues? 22 institucione. Mund të përmendim banka, hotele, restorante. Janë disa fondacione të cilat janë këtu për të thithur vullnetar për t'i aktivizuar në projekte të ndryshme. Në qarkun e Korçës niveli i papunësisë është në masën 10%, ndërkohë që pjesa e eventeve të tilla të punësimit bëhen vetëm të rinjtë. Të papunët e moshës së mesme mjaftohen me regjistrimin në zyrën e punësimit.